Policia ekzekuton një 25 vjeçar që nuk ju bind urdhrit për të ndaluar, por policia arrestohet pasi shkeli rregulloren e përdorimit të armës. Zbulohen pas 15 vjetësh vrasësit e Vajdin Lames dhe Klodian Saliut, nën akuzë Lulzim Berisha, Plaren Dervishaj dhe Emiliano Shullazi. Shënohen edhe 14 viktima, 753 infektuar, kjo javë vendimtare për të parë nëse Shqipëria do të shkojë në mbyllje apo jo. Shuhen shpresat për nisjen e negociatave brenda aktiviti. Gjermania është gënjur, por siguron se do të punoj për mbajtjen e konferences ndërqeveritare. Ora 19, mirëmbrëma. Ky është edicioni që ndroi lajmeve në televizionin kombëtar Vizion Plus. Pas titujve, shkojmë tani me radhë. Një 25 vjeçar u qellua për vdekje nga një punonjës i patrullës Shqiponja në Tiranë. Polici u vënë në ndjekje të Klodian Rashës, i cili refuzoi të ndalonte e përpasoi u qellua dy herë duke mbetur i vrarë. Prokuroria nisi hetimet, ndërsa polici u arrestua në ankuzën e vrasjes në kushtet e tejkalimit të mbrojtjes së nevojshme. Një 25 vjeçar u vra nga policia gjatë natës pasi nuk ju bind urdhrit për të ndaluar. Viktima është Klodian Rasha. Ai u qellua me dy plumba nga një efektiv, vetëm pak metra larg banesës. Ngjarja ndodhi rreth orës 1:45 minuta në rrugën Dritan Hoxha. Shërbimi i çështeve të brendshme dhe prokuroria sqaruan se dy policët në shërbim në rrugën Dritan Hoxha i bën thirrje të riut që të ndalonte, pasi ai po kryente veprime të dyshimta. Por 25 vjeçari nuk i është bindur thirrjes, ndërsa policia është vënë në ndjekje të tij nëpër rrugica. Ata vënë re se Iriu kishte me vete një send në dukje armë zjarri. Përpasoj, patrulla kërkoi përforcime nga salla operative, duke dhënë rrethanat, adresën dhe karakteristikat e personit. Në ndjekje sipër, Klodian Rasha është përballur me policin, i cili pasi nuk e arritur ta kap dhe ta prangos atë, ka hapur zjarr me armën e shërbimit. Pas ngjarjes, hetuesit gjetën dy gëzhoja dhe një predh. E po ashtu edhe një armë zjarri pistolet e zbuluar në një rrugicë. Megjithatë, pamjet e kamerave të sigurisë dhe provat e tjera faktojnë se polici nuk e zbatoi rregulloren e përdorimit të armës. Ai është arrestuar në akuzën e vrasjes së kryer në kapërcim të kufive të mbrojtjes së nevojshme. Por nga ana tjetër, familjarët e 25 vjeçarit mohojnë kategorikisht deklaratën e policisë se Klodian Rasha ka qenë armatosur. Ai baba i vet ka qenë të fletë më. Ai ka shkuar se më ka kap djalin policia. Kërkojmë që kjo të zbardhet deri në fund. Unë ju jap një garanci që vllai më ka garantuar që djali nuk ka pas absolutisht gjë me vete. Sipas xhaxhait, Klodiani më herët është kuruar edhe nga problemet e shëndetit mendor. Klodi është një djal ish oficeri. Ai ka qenë i smur, është kuru me ilaçe për nerva dhe herë të tjera, ka qenë edhe i shtruar. Edhe për fqinjët, Iriu nuk ishte problematik, madje shpesh ndihmonte ata gjatë periudhës së pandemisë. Vinte gjithmonë më pyste nëna Sonit në emrin e nipit se po thuj se ishin moshata, edhe thoshte ke nevojë që të shërbej me këtë kohën e pandemisë. Jo, biri, thosha, jo, mos kini marak, thoshte, për çdo gjë unë jam këtu. Shumë i mirë, ka qenë për mua, ka qenë shumë i mirë. Po, unë po boj gati 20 vjetë, 25 vjetë këtu. Burimet e policisë bën të ditur se gjatë dëshmisë, policia e arrestuar ka thënë se nuk ka patur synim të vriste të riun, por vetëm ta frenonte atë. Ekzekutimi i të riut 25 vjeçar nga policia ka sjellë reagimin e ashpër të opozitës. Partia Demokratike e akuzoi kryeministrin dhe ministrin e brendshëm se janë sipas saj autorët e vërtetë të krimit pasi kanë armiqësuar sipas tyre policinë me qytetarët. Partia Demokratike ka kërkuar drejtësi për vrasjen e 25 vjeçarit nga policia. Antari kryesisë së PD-s Ankeleida Libeja i ka hequr paralele mes regjimit komunist që u rruzua 30 vite më parë e qeverisë së sotme duke vënë dukja, se asgjë nuk ka ndryshuar në mentalitetin e atij që Alibeja i cilëson regjimi policor i drejtimit të shtetit. Arrestimet sa për shtyje faqe për të mashtruar publikun e revoltuar shërbejnë vetëm që regjimi i Edi Ramës të blej kohë. Policia që vret një të ri në ditën e rinisë është modeli më i keq i policisë së shtetit. Sot, vrasit të riut
nuk është efektivi policisë, por është Edi Rama dhe Sandër Leshaj me politikën e tyre qeveritare të armiqësimit të policisë me qytetarët dhe bashkëpunimit të policisë me bandat. Si pas Alibejajt, një njeri që vrapon nuk përbën rezik për policinë e nuk mund të qëllohet. Ajo që e bën edhe më të rëndë situatën, janë njoftimet zyrtare të policisë shtetit, të cilat krijojnë bindjen e tentativës për manipulimin dhe fshehjen e vërtetës, me justifikime të denja vetëse për një bandë. Asnjë skenar, as nga ato të sigurimit shtetit, nuk mund të justifikoj ekzekutimin e tërjut. Partia Demokratike ka akuzuar qeverinë se në 8 vite ka ndërtuar një polici që në vend të komunikatave të përditshme për arrestimet e grupeve kriminale, ka folur vetëm për sa gjoba u ka vendosur qytetarëve. Bëhet një kronika e zezë me një lajm të bujshëm. Prokuroria kundër krimit të organizuar ka zbuluar pas 15 vitesh autorët e vrasjes së biznesmenit Vajdin Lame në Tiranë dhe Klodian Saliut në Durrës. Nën akuzë janë vënë Lulzim Berisha, Plaren Dervishaj, Emiliano Shullazi si dhe disa persona të tjerë të njohur të botës së krimit. 15 vjet pas vrasjes së bujshme të biznesmenit Vajdin Lame me shpërthim eksplozivi në pallatin ku banonte, prokuroria e posaçme antikorrupsion ka mundur të zbulojë autorët e krimit. Ata janë Lulzim Berisha, Plaren Dervishaj, Indrita Ullau, Emiliano Shullazi dhe Viktor Ymeri. Prokuroria thot se ka mundur të siguroj fakte, dëshmi dhe prova të reja, që hedhin dritë jo vetëm mbi vrasjen e Vajdin Lames dhe miku të tij Artan Arsi, por edhe të Klodian Saliut pranë maminasit. Ky i fundit konsiderohej si një nga kundërshtarët kryesor të bandës së Durrësit. Prokuroria kundër krimit të organizuar bodë ditur se gjykata e posaçme vendosi masat e arrestit me burg për të gjithë personat e dyshuar, ndërsa shpalli në kërkim Lulzim Berishën dhe Plaren Dervishajn. Nga ana tjetër, Shullazit i është komunikuar masa në qeli, ku ai ndodhet i akuzuar për vepra të tjera penale. Ndërkohë, një nga autorët e tjerë të dy krimeve, Indrit Taullau, u ka pak ditë më parë në Prizren dhe pritet të ekstradohet. Prokuroria u bën thirrje qytetarëve të bashkëpunojnë për zbardhjet e ngjarjeve të rënda, për të cilat ende nuk dihet zyrtarisht motivi i këtyre krimeve. I kthemi vrasjes së bujshme. Në Shqipëri janë përgjithsisht të ralla rastet kur policia vret individ gjatë aksioneve të saj. Rasti i fundit është ai muaj shtator kur një individ bëri rezistencë me armë për disa orë nga brenda banesës së tij në qytetin e Elbasanit. Ato rrethana mbas e ishin më të qarta, ndërkohë që në rastin e orëve të para të mëngjesit të sotëm ka dyshime lidhur me rrethanat e ngjarjes. Në studion e lajmeve është shiftuar zoti Arben Hajdarmata, ish drejtues i lartë i policisë së shtetit. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ka provuar juaj një opinion për ngjarjen e djeshme. Pra, i riu 25 vjeçar ka humbur jetën rreth orës 2 të mëngjesit nga plumbat e policisë së shtetit. Unë mendoj që do thotë që ti bim drejt për drejtë. Policia ka të i kalu kompetencat e saj. Në aspektin ligjor, në që kuptim, unë e them që ka të i kalu kompetencat e saj, sepse ligji për përdorimin e armëve të zjarrit, sidomos për punojësit e policisë shtetit, është i shprehur shumë qartë. Kur arma përdoret, pra, dhe asnjë element që nuk gjendet, do thotë, në këtë histori që të vërtetoj sa do pak, për mendimin tim, që policia ka pas sa do pak justifikim për përdorin armës. Aq më tepër, një person që, po themi, nuk ka qenë ndjekje nga policia, një person që mund mos jetë ndaluar, si thot policia që i ka bërë thirrje, nëse i ka bërë thirrje për ndaluar, por ai nuk ka qenë person i rrezikshëm sipas informacioneve që ne disponojmë sot, as për punësit e policisë dhe as për diku tjetër që të bëjë të mundur justifikimin dhe qëllimin me armë nga ana e policisë së shtetit. Ju keni përvojën polici dhe meqense lajmi po diskutohet prej tashmë pothuaj 24 orësh. Çfarë duhet të bëjë policia e shtetit, si duhet të sillet nëse një individ thirret për të ndaluar dhe largohet me vrap apo në një mënyrë tjetër siç ka ndodhur? Çfarë duhet bëjmë me fjalë thjeshta, jo me terma teknik profesional nga policia ana, si duhet veprojë? Përdorimi i armësh, thash është i përcaktuar në ligjin e përdorimit të armëve. Pra, edhe në rastin që ju do ta konkretizonin, në momentin që një punës policie i bën thirrje një personi për ndaluar, po në çfarë kushte do të shikojë që i bën thirrje për të ndaluar? Do thotë, realisht ky person është rrezik për punësit e policisë, është rrezik për qytetarët e tjerë dhe me veprimet e tij dhe mos veprimet e tij, pra rrezikon jetën ose të punësit të policisë ose qytetarit. Dhe këtë policia vendos nëse
sekond, duhet ta vendos në sekond, ta gjykoj në sekond. Pikrisht, ne këtë rast tani nuk kemi asnjë rrethon që të justifikoj këtë. Do thotë, ai ka qenë në një rrugicë, çon si ka të shtëpia e vet atë shtëpia dikujt tjetër, edhe sikur po themi duhet të kenë qenë edhe duke vjedhë një banesë, nuk justifikojnë veprimin. Ne këtë do ta vendosni proces gjyqësor sigurisht. Normalisht. Çfarë mendimi keni për reagimin e policisë së shtetit, shërbimi i brendshëm i kontrollit, para ka thënë që polici ka tejkaluar detyrën dhe në fakt është arrestuar. Tani, arestimi, do të thotë në kuptimin e ose ndalimi i personit dhe arestimin e ka bërë shërbimi i çështjeve të brendshme, sepse ajo është kompetent në rastin e policisë, është bërë dhe me urdhën e prokurorit, do të thotë sepse në fund fundit të referohet edhe çështja prokurorisë dhe prokurori ka dhënë dhe miratimin për arrestimin e, sepse në këtë kushte po themi është normale ndalimi dhe arrestimi i tij. Pastaj, po, është më se normale, do të thotë sepse duhet sqarohet situata. Ne kemi shumë pikpytje mbi hetimin nga këto informacione që sot disponojmë në përmjet medjave, në përmjet deklaratave, në përmjet, dhe thot që ka shumë pikpytje mbi hetimin e, se si e qysh ka ndonë gjëra, sepse aty ka pas një armë që të pretendohet, ha, që është një armë rrëth 50 metra, ka qenë ora e heret duhet në gjesë. Pra, duhet të zbarë dhe njëja. Një pytje tjetër, zotja e damata, silja e policisë dhe posaçërisht tashpërsia e reagimit të saj në raste të ndryshme është një temë aktuale jo vetëm në Shqipëri, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Europë gjithashtu. Çfarë reflektimi mund të bëjmë ne sot si Shqipëri, si punonjës policie, si ish-punonjës policie, duke ju referuar përvojës së këtyre vendeve të zhvilluara demokratike? Të themi të drejtën, ne kemi parë raste të policive të ndryshme dhe siç e cituat ju Shtetet e Bashkuara që ndoshta të njëjtë i kalimi i kompetencave ose proporcionalitetit të policit që ka shkaktuar një vrasje të një njeriu me ngjyrë, imagjino çfarë protesta kanë ndodhur në Shqipëri dhe këtu kemi një sot për shembull un personalisht për çarragimin pak të shoqërisë civile, nuk po them të sepse mediat kanë bërë punën e vet, që realisht kjo është një situatë që për mua më vjen shumë keq që gjendet policia e shtetit në këtë situatë. Për mua kjo nuk ka ndodhur sot. Kjo ka kohë që ndodh, sepse vet fryma që po përcillet në detyrat funksionale të policisë shtetit nuk po i përcillet realisht zbatimi i ligjit, por ka një frymë, ka një tendencë, pak të nënë kështu është, që nga kryeministri, nga ministri, dhe te drejtori i përgjithshëm, ka një frymë arrogante që në një farmase po e konflikton ose po e përplas policinë e shtetit me qytetarin. Ka një koncept për mendimin tim shumë të mbrapsht. Nuk është koncepti se në fund fundit punoj si policisë është shërbim. O shërbim policor që i ofrohet qytetarëve shqiptarë. Nuk është që ta sulmoj dhe ta luftoj qytetarin shqiptar. Në fund fundit edhe për një gjob. Nuk duhet ta vesh gjobën për një mask sapo ta takosh. Ti duhet ta këshillosh, pa t'ia vesh edhe gjob. Pra, fryma arrogante që po përcillet ka ardhur dhe si pasojë e gjithë kësaj fryme ka ardhur goditja sot në mendje. Faleminderit zoti Arben Ajdemata që ishit me ne në edicionin qendror të lajmeve. Faleminderit ju. Persona humbën jetën për shkak të komplikacioneve të koronavirusit, ndërsa mbi 2500 analiza konfirmuan pozitiv edhe 753 qytetarë. Batra më e madhe infeksionit mbetet kryeqyteti, ku për herë të parë u llogaritën edhe testet e shpejta që u bën dje. Numri i viktimave si pasojë infeksionit COVID-19 vijon të mosnjohur rënje në vendin tonë. Në 24 orët e fundit 14 persona kanë humbur jetën. Pacientët ishin shtruar prej ditësh në spitalet COVID. Tre prej tyre ishin nga Tirana, dy nga Fieri, dy nga Elbasani, dy nga Berati e po kaqe edhe nga Vlora, ndërsa një qytetar ishte nga Gramshi dhe një nga Hasi. Mosha e viktimave varionte nga 53 në 86 vjeç. Por kjo e martë shënon dhe ditën e parë të llogaritjes së numrit të testeve të shpejta që nisën të bëhen një ditë më parë vetëm në Tiranë. Për pasojë numri të infektuarve ka shënuar një rritje në raport me një ditë më parë. Në total janë kryer 2532 testime, nga ku rezultuan pozitiv 753 qytetarë. Bashkia Tiranë vijon të mbajë numrin më të lartë të infektuarve, shoqëruar nga Berati, Durrës, Lezhë, Shkodra e Saranda. Sa i përket pacientëve në spitale, numri i tyre sipas të dhënave mbetet i qëndrueshëm. 450 qytetarë janë duke marrë trajtim spitalor, ndërsa 38 janë në terapi intensive dhe 11 të intubuar. Por në 24 orët e fundit janë shëruar 350 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në total në 22500 që nga fillimi i pandemisë.
Dhe Komiteti Ekspertëve do të vendosë në fund të kësaj jave nëse Shqipëria do të shkojë drejt mbylljes apo masat do të jenë të njëjta. Ekspertët vërejtën se dinamika e pandemisë do të vlerësohet edhe në bazë të testeve të shpejta që nisën të zbatohen pikërisht dje. Kjo javë do të jetë vendimtare nëse do të kemi shtrëngim të masave kufizuese apo do të vazhdojmë me të njëjtin regjim. Zëvendës Ministre e Shëndetësisë, Mira Rakacolli, në një konferencë për media, theksoi se ky vendim do të merret në varësi të numrit të rasteve të reja dhe viktimave që do të regjistrohen deri në fund javë. Në bazë të vlerave që do të kemi këtë javë, do të gjykohet nëse do të kemi ne do të ngjelemi në nivelin e këtyre masave apo do të ketë nevojë për masa të tjera ndërhyrëse. Pra është një javë e rëndësishme në vlerësimin epidemiologjik të situatës. Komiteti i ekspertëve siguron se hyrja e testimeve të shpejta në popullsi shton kapacitetet për gjurmimin dhe identifikimin e vatrave të infeksionit. Testet e shpejta nuk hynë në lojë për të zëvendësuar testin PCR. Janë një përpjekje e shtuar për të testuar në popullat me kritere të përcaktuara mirë. Edhe pse në disa vende të botës ka nisur vaksinimi, në Shqipëri nuk dihet ende se kur do të nisë ky proces. Aleanca COVAX, që do të thonë që jemi pjesë e kësaj aleance që prej fillimit të saj, kemi bërë pagesën e plotë që është kërkuar për të qenë edhe në ato që quhet dritarja e parë shpërndarjes së vaksinës, pra në momentin kur vaksinë, një nga vaksina që është pjesë e kësaj aleance do të jetë e aprovuar dhe e gatshme për të shpërndarë në të gjitha vendet e kësaj aleance, ne jemi të gjithë në dritaren e parë. Autoritetet shëndetësore sjellin në vëmendje se për të shmangur masa të tjera kufizuese, qytetarët duhet të ndërgjegjësohen dhe të respektojnë distancimin fizik. Nisja e negociatave me Shqipërinë nuk ishte në rendin e ditës së mbledhjes së ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian. Shefi i diplomacisë gjermane, Michael Roth, pranoi se mbajtja e konferencës së parë ndërqeveritare nuk u realizua, por ai nënvizoi se çdo vendim i gabuar mund të cënoi stabilitetin e Ballkanit perëndimor. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian u mblodhën për herë të fundit në presidencën gjermane, por çështja e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut as nuk u përfshin në agjendë. Gjermania në qershor shprehu vullnetin për zhvilluar konferencën e parë ndërqeveritare me dy vendet tona brenda këtij viti. E për këtë arsye, Berlini zyrtar nuk e fshehu zhgënjimin në fund të takimit. Si që dini, ne nuk arritëm aty ku do donim të ishim shumë kohë më parë, që është nisja e negociatave për anëtarësi me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Për zhgënjimin tim, ne ende nuk kemi një kuadër negociatash të miratuar. Gjermania premtoi se do të vazhdojë të përpiqet për një zgjidhje gjatë këtij viti ose gjatë presidencës portugeze në 6 muajt e parë të 2021-shit, duke bërë të qartë se procesi i integrimit për dy vendet tona duhet të ecë përpara. Çdo zgjidhje tjetër do të ishte një gabim politik tepër i rëndë, që do të cënonte stabilitetin dhe sigurinë në Ballkanin Perëndimor. E kjo do të cënonte në mënyrë masive edhe sigurinë në Evropë, dhe për këtë duhet të jenë të gjithë të vetëdijshëm. Bullgaria vendosi veton kundër Maqedonisë së Veriut, ndërsa për Shqipërinë, përveç kushtit për një gjykatë kushtetuese funksionale, ka pasur disa vende skeptike. Dhe dy mbledhjet e ambasadorëve të BE-s nuk sollën asnjë lëvizje pozitive. Nga ana tjetër, 20 eurodeputet firmosën një deklaratë në mbështetje të Shqipërisë e Maqedonisë së Veriut, duke bërë thirrje për fillimin e bisedimeve brenda këtij viti, e duke paralajmëruar se bllokimi i procesit po cënon besueshmërinë e Bashkimit Evropian. Por pavarësisht këtyre apeleve, Shqipëria e Maqedonia e Veriut tashmë duhet të presin Marsin dhe presidencën portugeze për të marrë ose jo dritën jeshile për konferencën e parë ndërqeveritare. Janë mbushur 30 vjet nga greva studentore që shënoi fillimin e shembjes së diktaturës komuniste. Udhëheqësi i opozitës Basha, ish kreu i demokratëve Berisha, zgjodhën qytetin studenti për të kujtuar ditën e rinisë, ndërsa presidenti Meta në një reagim në rrjetet sociale nënvizoi se është koha që sipas tij rinia të bëjë sërish ndryshim. 30 vjet më parë, qindra të rinj u mblodhën në sheshin e qytetit studenti për të nisur atë lëvizje që më pas do sillte rrëzimin e një prej sistemeve më të ashpra diktatoriale. E në kujtim të asaj dite, drejtuesit më të lartë të Partisë Demokratike vendosën kurora lulesh në vendin ku sot qëndron busti i liderit të lëvizjes së Dhjetorit, Azem Hajdari. Më pas, Lulzim Basha mori pjesë në një takim virtual të forumit të rinor të Partisë Demokratike, ku shpres se si gjithnjë në historinë e Shqipërisë, edhe tani fati vendit është në dorën e të rinjve. E di që shumë prej jush sot jeni të mërzitur, të dëshpëruar,
por e ndjej dhe di që me zi po prisni ndryshimin. Dhe ky ndryshim njësoj, si 30 vite më parë, do të ketë firmën dhe vulën tuaj. Ndryshimi që po vjen, do të ketë firmën dhe vulën e rinis shqiptare. E për të dëshmuar se edhe në politik duhet të vinë fytyra të reja, Basha bëri një zotim. Si kryeministër, një ndër objektivat e mi kryesor do të jetë kufizimi në vetëm 2 mandate i postit kryeministrit. Unë jam i bindur se për të kthyer besimin e njerëzve tek politika si një instrument që përmirëson jetën e njerëzve, duhet zëvendësuar politika si burim privilegjesh dhe duhet të lehtësohet hapja e rrugës brezit të ri për të marrë në dorë fatet e vendit. Ditën e rinisë përkujtoi edhe presidenti Ilir Meta, i cili duke vlerësuar të gjithë studentët bëri edhe një apel. Koha për restart, për rivendosjen e demokracisë dhe llogaridhënies, për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa. Unë besoj shumë në shpirtin energjik të rinve të Shqipërisë dhe në fuqinë e aftësive të tyre për të guxuar, për të bashkuar, që rinia të marrë në dorë fatet e saj dhe të mbarë vendit. Nëse jo rinia, kush tjetër? Nëse jo sot, kur? Do t'ja dalim me sukses sepse nuk kemi rrug tjetër, shkruan Meta. Edirama ka zgjedhur të postojë një foto të tij gjatë atyre ditëve, duke nënvizuar se 30 vjet janë shumë në rrugën e një njeriu, por jo dhe aq në rrugën e historisë së një vendi. Vitet e jashtëzakonshme në jetën e shoqërisë sonë dhe një privilegj i jashtëzakonshëm të qenurit pjesë aktive e përpjekjeve përgjatë kësaj rruge, së bashku me ndjenjën e madhe të udhëheqjes së vendit në 7 vitet e fundit, pavarësisht thinjave të shtuara, me një shpejtësim maramendse në këto vite, mbyllet postimi i kryeministrit. Investimet e kanë kthyer vend grumbullimin e mbetjeve urbane të Sharrës në një realitet të ri mjedisor. Kompania koncesionare vëren se nuk bëhet fjalë vetëm për ngritjen e inceneratorit, por edhe për trajtimin e mbetjeve dhe të ujrave sipas standardeve europiane. Këto janë pamjet që sot ofron Sharra, dikur një bombë ekologjike për kryeqytetin. Kompania koncesionare prej 2 vitesh ka nisur nga puna për zbatimin e një projekti kompleks, i cili nuk është i fokusuar vetëm në ndërtimin e inceneratorit. Por çfarë parashikohet të ndërtohet në këtë hapësirë? Ka përfunduar ndërtimi i qelizës parë të re të mbetjeve të ngurta urbane, është në përfundim procesi kapsulimit, i cili parashikohet të mbyllet shumë shpejt i landfillit të vjetër të Tiranës, ku është bërë, po themi, mbyllja apo vendosja në siguresë e asaj bombe ekologjike që dikur ishte landfilli i Tiranës. Janë duke ecur paralelisht ndërtimet në objekte të tjera që parashikon projekti, siç është kapanoni diferencimi dhe trajtimi të materialeve. Është në fazë përfundimi të punimeve civile impianti i trajtimit të urave, i cili parashikon 3 faza dhe është ndër më të mëdhenjt në Ballkan dhe është pjesë e integruar e këtij projekti për të bërë trajtimin e gjithë urave të ndotur që krijohen nga kjo nga mbetjet urbane. Ndërsa puna për projektin e inceneratorit për drejtuesit e kompanisë po i nënshtrohet çdo verifikimi dhe studimi nga studiot MNZ europiane. Jemi brenda limiteve ose brenda afateve të caktuara të kontratës, pasi është një objekt i rëndësisë së veçantë i cili nuk mund të ndërtohet pa u bërë gjithë detajimet e projekteve nga studiot MNZ në Europë. Pjesë e projektit janë dhe hapësirat e rekreacionit. Sipas kompanisë, punimet që po zbatohen respektojnë standardet mjedisore brenda dhe jashtë vendit. Këtu është përdorur gjithë standardet për sa i përket kapsulimit të zonës vjetër, me shtresat dhe materialet e nevojshme për kapsulimin sipas kushteve të nevojshme të mbetjeve të vjetra të qytetit dhe kthimi i saj në një park të gjelbër siç do jetë, po themi, e gjithë projekti në fund të ndërtimit. Prikosh, ky koncesion është vënë në qendër të akuzave politike lidhur me kostot apo rrisje që paraqet për buxhetin, por drejtuesit e kompanisë kanë një argument sepse tarifa për menaxhimin e mbetjeve në Tiranë prej 29 euro për ton është më e ulta e mundshme. Kjo tarif përfshin menaxhimin e gjithë mbetjeve të ngurta urbane të qytetit, pra është një tarif, le të themi, tarif shërbimi, me të cilën gjithashtu përfshihet dhe, po themi, kthimi i investimit që shoqëria po bën për ndërtimin e një projekti i cili ka vlerën e rreth 128 milionë euro. Koncesionari ka fituar të drejtën për menaxhimin e mbetjeve në qytetin e Tiranës për një afat 30 vjeçar. Ky është një nga 3 projektet që po zbatohen në vendin tonë pas atij të Thierrit dhe Elbasanit. Këtu mbyllet edicioni që ndroi lajmeve në Vizion Plus për sot e martë 8 dhjetor. Bashkë do të shihemi edhe nesër. Ju uroj një mbrëmje të këndshme.